الأول من الأصول الثلاثة، السؤال الأول الذي تُسأل عنه في قبرك. Çështja e parë prej tri parime është që do të pytesh në varë, por pasi që të futesh në varë është Nus'al fil qabr man rabbuk? Do të pytim në varë pasi që të futemi kush është Zoti. Bimadha nujib? Me çfarë do të përgjigjemi? Taqul rabbi Allah alladhi rabbani ay khalaqani wa razaqani. Hadha tarbiya lidh-dhahir. Ne do të përgjigjemi duke thënë Zoti im është Allahu, i cili më ka begatuar mua dhe gjitha krijesat me të mirat e tij. Pra kjo është një lloj begatim i jashtëm nga ana e Allahut. Wa anzala al-kutub wa arsala anbiya wa rusul alayhim as-salatu was-salam, hadha tarbiya lil-batil. Pastaj Allahu i madhruar ka dërguar profet dhe ka zbritur libra, dhe kjo është një lloj begatie e brendshme. Pra e para ishte begati e jashtme, begati materiale, kurse kjo është begati e brendshme, begati jo materiale. Fa idha kan Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq war-raziq, labud an yu'bad, labud an yushkar. Përderisa Allahu është krijuesi dhe furnizuesi, atëherë patjetër që duhet ai të adhurohet dhe të falënderohet. Kull makhluq ya'lam annahu makhluq wa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq. Çdo krijes në përgjithësi e din që Allahu është krijuesi i saj dhe ata janë krijesa. Nuk e mohon kët askush që ai është i krijuar. Fa idha kan Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-rabb, labud an yakun huwa al-ma'bud. La yu'bad illa Allah subhanahu wa ta'ala. Përderisa Allahu është Zoti, atëherë patjetër që ai duhet të adhurohet, dhe të mos adhurohet askush krahas tij. Kul man sarafa shay'an min 'ibadah ولو يسيرا لغير الله فهو مشرك كافر اذا مات على هذا ولم يتب فهو خالد مخلد خلود ابدي في النار. كوش داتش يا اددكان دنيا اذرم دكوي تياتر برش اللهوت ذا فدس نكت جاندي باو بندو جات يتستي اتيرا برفمد يميتي دات يات زياري جهنم تكون دات تندراين تبر جسمون. لكن لابد ان نتعلم اننا لسنا اهل للحكم على الاشخاص، يعني نقول فلان كافر فلان مبتدع، لا، نحن نتعلم الاحكام، نعلم الناس ونحذر الناس، اما اطلاق الاحكام على الاشخاص هذا للمحاكم الشرعيه للقضاء لكبار العلماء. باستاي دو تا كيمي باراسيوشم ني تشتي تشت رندسيشمه اشتي كيا نوك دو تا تي ني i shpallim si të pafi njerëzit ose i shpallim si pabesimtarë. Për kundrazi, ne i sharojmë dispozitat e fesë, mirë po çështja e tekfire, nxjerrjes njerëzit nga feja, kjo nuk na ta kanë njerëzit, ta kanë dietarët në ajë gjykatësave islam e kështu me. Fal ibadah haqlillah u sarf ay ibadah li ghayrillah shirk akbar. Adhurimi është e drejtë e Allahut. Andaj kushdo që i dedikon ndokoj tjetër ndonjë adhurim, ai vetëm se ka bërë shirk. والله اعلم الله ادن مسميا